Ministri Arsimit Ogerta Manastir Liu gjatë takimit me drejtuesit dhe stafin akademik të Universitetit Luiz Gura Kuqi në Shkodër, deklaroi se do të hartohet një plan strategjik për zhvillimin e këtij universiteti. Dhe jemi gati për të nisur punën për planin e zhvillimit të Universitetit Shkodrës, së bashku me pedagogët e universitetit, por edhe me ekspertizë të diasporës akademike. Manastir Liu ndal edhe të investimet në infrastrukturë, por edhe ridimensionimi i programeve të studimit. Do të ridimensionohen programet e studimeve, do të riorganizohen njësitë e kërkimit shkencor brenda universitetit, do të investojmë më shumë në ndërkombëtarizim, në programe dy fisha dhe ato të përbashkëta. Sigurisht, objektivi është, pse jo, hapja e filialeve të universiteteve prestigjioze në këtë universitet me programe studimi të avancuara, po dhe programe studimi që i vlejnë zhvillimit rajonal. Sipas ministres së Arsimit, është gati dokumenti strategjik për politikat e arsimit të lartë, i cili synon të udhëheqë universitetet shqiptare në drejtim të ndërkombëtarizimit.